Misioni Amerikanë në Organizatën për Siguri e Bashkëpunim në Europë për mes një reagimi theksoj se ndërhyrja e NATO-s në pranverën e vitit 1999 ishta e një veprimit domës doshëm për të dhënë fund fushatës brutale të spastrimit etnik në Kosovë dhe shtetet e bashkura janë të vendosuran për të siguruar sa jo periud të mos përsëritet. Në një komunikat të sëngarkuarës me pun në këtë mision thuhet se 25 vjetë më parë NATO filloi operacionin forcat aleate për të dhënë fund krizës së vazhdueshme humanitare në Kosovë, pasë shterimit të të gjitha rrugëve diplomatike për t'i dhënë fund fushatës brutalit të spestrimit etnik të reagimit të regjimit të Miloševiqit, veprimi u shtarak ishte opcioni fundit. Përdorimi forcës nga NATO ishte i nevojshëm dhe legitim. Kshidhe sigurimit i organizatës të kombet bashkuara kishte shprejur shqecimin për situatën e rënd humanitare në Kosovë, numrin në rritje të refugjatve dhe kërcenimin për që paracet për pacjen dhe sigurin dërkomtare, nuk do kura të harrojmë kurat të që ndodhi një qërek shekulli më parë. Ne kujtojmë mira njërës të pafajshëm që u vranë ose që mbetën të zhdukur dhe qindra mira të dëbuar nga shtëpit e tyre për shkak të dhunës e regjimit etno-nacionalistë Slobodan Miloševiqit dhe forcave të tyre. Duke e njohur këtë të kaluar të erët dhe të vendosur për të siguruar që ajot mos përseritet më, shtetet e bashkuara janë të fokusuara në të artme në Balkanit përendimor dhe integrimin e Europian të rajonit. Ne o bëjmë thirje të gjithë partnerve në rajon që të përqëndrohen në përfundimin e detyres për ndërtimin e një Balkani përendimor të qëndrueshëm, të begat, multietnikë dhe të sigurët. Shtetet e bashkuara festojnë përparimin parimin tuaj drejt antarësimit në bashkimin Europian. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojnë me ju për të forcuar qeverisjen demokratike dhe respektimin e të drejtave të njëriut, zbatimin e reformës zjedora, vëndësimin e lirisë të medjas, përmjërsimin e integrimit ekonomik dhe ruajtjen e bashkëpunimit dhe respektit multietnik. Një e arthme më e ndritur për Balkanin përendimor kërkon normalizimin e mardhënjeve ndërmjetë Serbis dhe Kosovës duke përfshirë njohjen eventuale reciproke. Ne mbështesim plotësisht dialogun e lecuar nga Bashkimi Europiani, cili është rruga e vetme drejtsa artmes që meritojnë të gjithë qytetarët e Kosovës, Kosovës Kosovar apo Serb. Si gjithmonë, falenderoj misionet oso bëhes në Kosovë dhe Serbi për punën aktive, për të ndimuar të dyja vëndet, të realizojnë synimet e tyre për integrim më të madhe Europian, për fshirë antarësimin në Bashkimin Europian. Ne nëzisim të gjitha palët të, të nderojnë kujtimin atyre që hum duke punuar së bashku për të ndërtuar një tartë me pajësore dhe të begat në Balkanin për endimor. NATO nisi sulmet të ndaj Slobodan Miloševiqit me 24 mars për të ndalur genocidin dhe spastrimin etnik që po kryenin në Kosovë. Sulmet të aerore zjatën nga 24 marsi dheri në 10 qërshor të vitin 1999, NATO nisi pushatën e saj për miratimin o KB duke deklaruar se ishte një ndërhyrje humanitare.